Nuk ka sqaruar sjelljen e presidentit për shtatë. Juristët Sollaku dhe Hazizaj bashkohen në idenë se vendimi i presidentit për të përcjellë kuvendit veçmas dekretet e emërimit dhe shkarkimit të ministrave të kabinetit të Rama është një rast i paprecedent që nga 1992-shi. Ish-këshilltari ligjor i presidentit Berisha, njëkohësisht ish-prokurori përgjithshëm Theodhori Sollaku, është idesë se te kalimi i afatit shtatitor nga presidenti për dekretuar ministrat Ahmetaj dhe Ekonomi vënë në pikpyetje seriozitetin e institucionit. Ndërsa ish zëvendës ministri i Drejtësisë Hazizaj është i prerë kur thot se ky afat është detyrim kushtetues dhe jo fakultativ. Pra i ko, sa firma e presidentit është honorifike, është simbolike, nuk ka çfarë të presi presidentin e Republikës. Ai ka detyrimin duhet të respektojë afatin shtatitor që parashikon kushtetuta. Nga viti 92 dhe deri tash, gjithmonë akti i lirimit nga detyra për shkarkimin e ministrit është shoqëruar gjithmonë me dekretin për emërimin e tij. Por nuk mund të kaloj afatin në kohor prej 7 ditësh, që do thotë se akti individual i presidentit të Republikës në rastin konkret është i detyrueshëm. Por çfarë ndodh nëse Nishani nuk dekreton ministrat e rinj deri në 24 shkurt? Ligjërisht Kuvendi mund të nisë procedurat e shkarkimit të tij. Qose presidenti do të vazhdojë të bllokojë dekretet e kryeministrit për shkarkim dhe emërimin, nuk ka çudi që Kuvendi të legjitimohet për të nisur procedurën e shkarkimit. Por në situatën në cilën ndodhet përbërja e kuvendit, kjo është edhe kjo nuk të jep në një zgjidhje të mëtejshme për shkak të numrave që janë në parlament. Presidenti i Republikës është një funksion i cili fillon dhe mbaron vetëm në respekt kushtetutës. Dhe padyshim për çdo veprimtari jo ligjore dhe jo kushtetuese të tij, kushtetuta i ka dhënë përgjigjen për rastet e ngarkimit dhe shkarkimit të Presidentit të Republikës. Por kjo nuk është paralajmërim që japun, të paralajmërim të detyrime ka kuvendi i Shqipërisë. Presidenca ka bërë të qartë se do të presë votimin e dy dekreteve të saj, të para të mbërritur në kuvend në 17 shkurt, para se të përcjellë emërimet e reja. Të kontaktuar në telefon burime zyrtare të këtij institucioni, shprehen se të gjitha ndryshimet në qeveri që janë dekretuar për presidentit që për 2013-s kanë qenë raste dorëheqësh, ndaj dekretet e emërimeve dhe shkarkimeve kanë kaluar njëkohësisht. Por në këtë rast, sipas presidencës, bëhet fjalë për një procedurë të veçantë.